Folja që do të mësojmë sot është folja fitoj, që do të thotë to win. Do ta zgjedhojmë në kohën e tashme dhe në kohën e ardhme, si dhe do të japim disa shembuj. Le të fillojmë. Në kohën e tashme, in the present tense, I win. Un fitoj, I win. Ti fiton, you win. Ai or ajo fiton, he or she wins. Ne fitojmë, we win. Ju fitoni, you win. Ata or ato fitojnë, they win. Për shembull, for example, ne fitojmë kur punojmë si ekip. We win when we work as a team. Ne fitojmë kur punojmë si ekip. Ai fiton shpesh ndeshjet e rëndësishme. He often wins important matches. Ai fiton shpesh ndeshjet e rëndësishme. Un fitoj kur jam I përqendruar. I win when I am focused. Un fitoj kur jam I përqendruar. Në kohën e ardhme, in the future tense, I will win. Un do të fitoj, I will win. Ti do të fitosh, you will win. Ai or ajo do të fitoj, he or she will win. Ne do të fitojmë, we will win. Ju do të fitoni, you will win. Ata or ato do të fitojnë, they will win. Për shembull, for example, ata do të fitojnë kampionatin këtë vit. They will win the championship this year. Ata do të fitojnë kampionatin këtë vit. Ti do të fitosh me përpjekje dhe disiplinë. You will win with effort and discipline. Ti do të fitosh me përpjekje dhe disiplinë. Ne do të fitojmë ndeshjen finale. We will win the final match. Ne do të fitojmë ndeshjen finale. Një paragraf I shkurtër, a short paragraph. Un fitoj kur jam I përqendruar dhe I disiplinuar. I win when I'm focused and disciplined. Ti fiton kur beson në veten tënde. You win when you believe in yourself. Ne fitojmë si ekip sepse bashkëpunojmë mirë. We win as a team because we cooperate well. Nesër do të fitoj me përkushtim dhe ti do të fitosh me vetbesim. Tomorrow I'll win with dedication and you'll win with confidence. Së bashku do të fitojmë me krenari. Together we'll win with pride. One more time only in Albanian. Un fitoj kur jam I përqendruar dhe I disiplinuar. Ti fiton kur beson në veten tënde. Ne fitojmë si ekip sepse bashkëpunojmë mirë. Nesër do të fitoj me përkushtim dhe ti do të fitosh me vetbesim. Së bashku do të fitojmë me krenari. Disa fjalë të reja, some new words. Fitoj, I win. Fitoj. Ndeshje, a match. Ndeshje. I përqendruar, concentrated or focused. I përqendruar. Përpjekje, effort. Përpjekje. Disiplin, discipline. Disiplin. I disiplinuar, disciplined, an adjective. I disiplinuar. Bashkëpunojmë, we cooperate. Literally, we work together, bashk, together. Punojmë, we work, bashkëpunojmë. Përkushtim, dedication. Përkushtim. Vetbesim, confidence. Literally, self-trust. Vet, self, and besim, trust, faith, or belief. So you believe in yourself. You have confidence. And krenari, pride. Krenari.
Dhe kaq ishte edhe për foljen fitoj. Ju ftoj të vazhdoni me videon tjetër të këtij playlisti, and if you're serious about getting fluent in Albanian in a shorter time, please send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. I'll see you in our next video in this playlist.